Get dressed with me për një natë në Paris. Qa që jam të vesh. Po menu që kom marrë shumë e shumë outfits me vete edhe s'kisha marrë. Në që të udhëtim jam bo gati mas vone prej krejt udhëtimeve të jetës tem. Edhe kisha shti ashtu ma shumë fustana, senet që du na mi u bo foto, po jo senet që du actually mi vesh jashtë. Që ky kombinim ke i vetmi që funksionoj, po më pëlqen që tash. Im kameraj një matë qëto me platformë, masi look është ashtu i thjesht. Kush është e dera? E ne. Jam e fundit që jam bu bo gati. Edhe dje, edhe sot ditën, edhe që tash. Dhe më thonë që kjo më kallëzon më qatë personi. Qështo? Jemi të shku që tash me një event të Fashion Week. Edhe mas aty mandej me naj dark. Nuk e dim ku, s'kena bo rezervim, është e premte, është Fashion Week. Nuk e di a kena me mujt mu najkun, po let's see. Pak parfum. Ju kam ly sonte sy pak me kaft. I themi që mirë po doken, edhe deha. Jo të do shumë e gatë. Që çantë, edhe this is my look. Du me ba nështë edhe një setër të zezë, për mi është tepër koha e mirë. Kena pas shumë fat që të herë. Po, për ndryshe, this is the look. Qika, po doni me ardhë? Vetja e jo. E kena anën e njëjtë. Pak matching jena sonte. Krahas me ditën. Okej, shku. Bye!